Një veprim i Hoxhës së fshatit i preku fort banorët e fortezës në komunë të Rauvecit. Të dielën, ata panë se imami tyre Bedri Bityqi shkroi në Facebook duke kërkuar çelmi Haradinaj të bojkotohet nga hoxhallaret për ceremoninë mortore. Prandaj umblodhën dhe vendosën që ta shkarkuin atë. Për këtë, ata nuk deshën që të flasim para kamerës, por hoxha i fshatit tha për Klan Kosovën se reagimi i tij ishte emocional dhe kishte të bënte vetëm me Ramush Haradinajin. Është një lloj metafore kundër Ramush, jo kundër familjes tijune, sinqerisht s'vari kjo vepër në familjen time. Që janë bose bebë që ju kam dërgu disa selame, disa të shame prej rjetit sociale. Tani pasaj kërkoj falë fshatit, se fshatit nuk ka gjithë keqe me muasën me ta, jenë shumë pasë, shumë mihë më kalu me ta. Dhe kërkoj falë familjes Haradine, për jo Haradine. Si pas ti, gjithë shka lidhet me këtë deklaratë të kryeministrit Haradinaj, kur në mediat serbe kishtë thënë se prejardhja ti është katolike. Nashe pivshe ime, bio Gjoka, ka Gjokovic al Gjoka. Ani pse Hoxha është edhe zyrtari i partisë Fjala, reagimi thotë se nuk kishte motive politike. Nuk ka asa qëndrimi feje, se qënë feja në qënë pak më ndryshë në tashë, në qëndrimi emocional, feja në qënë mësjel mime, po se do ka dhe mësjel e mirë, po, unë e zdi se aja më dhjo e fendu më për deklarata të Ramushit, kështu që unë e ekstremiteti i këndët, po unë e ekstremitet tjetër. Bityqi e fshiu edhe statusin në Facebook e profili i tij u hakua, ndërkaq tha se pranoi disa kërcënime. Unë 2 vjet kam qenë imam komunë Gjakovës, ministër 5 rëndë.